PS është një makinë, thot Rama. Një makinë e madhe elektorale, që merr e mbledh vota e në fund prodhon një rezultat. Fitoren. Arsyetimi nuk ka asnjë defekt. Në logjikën e partive, qëllimi kryesor është marrja e mveshja e liderit me pushtet, e më pas, përkthimi i pushtetit me të mira materiale, e jo materiale, për anëtarët e partisë. Të paktën ky është një prej përcaktimeve shkencore mbi atë çka duhet të jetë një parti politike. E kështu në lojën demokratike, përfaqësimi, pamundësinë e pushtetit. Të paktën për disa parti, bëhet arsyeja e ekzistencës e mungesa e horizontit të marrjes së pushtetit, zhbën vetë esencën e partisë. Ajo çka Rama thot për makinën është vetë frika, më shumë e humbjes së pushtetit, e përpasoj të përfaqësimit, se sa ndërtimi apo projektimi i partisë si makinë e madhe mbledhëse votash. Rama e shumë kush e di mirë që pa mundësinë e makinës, pushteti do të ishte i pamundur. Për më tepër, në kushtet e sotme të rënimit ekonomiko-social të vendit e mungesës së horizontit të shpresës për të ardhmen. Në këto kushte, e vetmja mënyrë se si partia duhet të funksionojë është ajo e makinës, e cila duhet të ndërtohet e ushqehet për qëllimin e vetëm të mbajtjes brenda kushteve të një demokracie minimale pushtetin. Pa pushtet, nuk ka karburant për makinën, e pa makinë nuk ka pushtet. Ky qark vicioz, nga të cilët partitë e vjetra e kanë të pamundur të dalin, prodhon edhe shtrëmbëron zgjedhjet, blerjen e votës e për më shumë kriminalizimin e shoqërisë. Forcimi i makinës sjell zbythjen e institucioneve të shtetit, pasi nëse më parë vendet ishin të kufizuara prej kritereve të idealit, historisë e vizionit, sot kriteri vetëm është thesi i votave që ata që duan të hipin mbi makinë kanë me vete. PS e sotme është transformuar as më shumë e as më pak në shëmbëltyrën e një televizioni i cili shet hapësirën e tij kujdo që e paguan, pa u shqetësuar shumë as për cilësinë e as për imazhin. Për të arritur këtë, ajo ka humbur çdo pikë reference e koherence ideologjike, ose më saktë, është e aftë të prodhoj thjesht si imazh, çfarëdo reference ideologjike për hir të mbajtjes së pushtetit, e megjithatë, pushteti është fakt. Ajo çka vjen nga zgjedhjet është pikërisht pushteti. E megjithatë, pushteti vjen me faturë. Pardje ishin tenderat, dje tolerimi i kanabisit, pastaj ndërtimet, po sot e mëtej. Për PS-n zgjedhjet ishin sukses, por njëkohësisht dhe pikpyetje e madhe pikërisht për të ardhmen. Disa janë rrekur të shohin suksesin e Lalierit për t'ju kundërvënë Ramës. E ca të tjerë e shohin me qesëndi prurjet e reja të PS-s, si 2 deputetët e familjes Rakipi, apo zgjatimin e fenomenit tek PSD e Doshit. Problemi nuk është as te Eri, as te Rakipi e as te Doshi, por tek mënyra tashmë e funksionimit të PS-s. Kjo PS nuk është më parti, por etiket e cila si pronë feudale i është dhënë atij që i shërben më mirë pushtetit të Ramës. Ndryshimet e kodit zgjedhor e zbuluan më së miri këtë skem, e cila me këto zgjedhje u kolaudua. Preferenca, mundësia e thyrjes së hersit, ofruan imazhin e një gare të dyfisht. Jo vetëm atë me kundërshtarin politik, por edhe atë brenda partisë. E lufta brenda llojit është e egër, e një veç fitues, e ku humb si duket. Preferencat personale të votuesit i dhanë shtysën e fundit formës e organizimit të PS-s, e treguan mënyrën se si kjo parti do të strukturohet në të ardhmen. Kushdo që sjell një thes me vota, do të bëhet pjesë e tavës së pushtetit. Nëse dje Rama e mbajti timonin vet, sot e mëtej, do të duhet ta ndajë me çdo që ka peshë. Peshë jo politike, por financiare. E kushdo që ka këtë peshë, nesër nuk do të pretendoj vetëm postin e deputetit, apo tenderin e radhës, por postin ministror, e pse jo, dhe vetë drejtimin e partisë. Feudalizmi i PS-s është i prekshëm, e konkret, e përpasoj. Gjithë pushteti Ramës, i luhatshëm, e i cënushëm, i varur më shumë se kur nga etja për pushtet, e atij që sjell me vete në parti thesin e madh të votave.